Histori dashurie me strigrosh, historitë e një neurokirurgu me pacientët e tij, se dhe filozofia për të marrë jetën tuaj në duar, janë subjektet që tematizojnë tre libra që ka përzgjedhur mysafiri e sot me në Kodeks, zonja Helena Kadare. Zonja Kadare, mirë se ardhët në Kodeks. Nëse u gjë. Kam përshtypjen që vizita tuaja në Prishtinë ka një histori tyre shumë të veçantë, janë të lidhura për herë me librin dhe siguran një lloj letërsie më vete. Jo, është më shumë se kaq ardhjet e mia në Prishtinë. Shumë më tepër se sa kjo prurje e këtyre tre librave sipas kërkesës tuaj. Kjo vërtet janë tre libra shumë të dashur për mua. Po ardhjet e mia në Prishtinë kanë qenë sidomos ardhja e parë dhe e dytë dhe më tej pastaj ishin një ëndër që nuk mund t'ja u përshkruaj dot sepse si të gjithë shqiptarët, po sigurisht edhe ju Në në anën tjetër. Kosovës, në anën tjetër, ishte një ëndër që të mund të vinim të shikonim se jemi një gjak dhe nuk njihemi, nuk edhe këtë gjë e kam përjetuar që kur kam qenë fëmijë me prindërit vinim i bënim pushimet në Pogradec. Aty ishin dritat e strugës. Dhe ishte një gjë, kështu që çfarë kush ti çfarë jete e jashtëzakonshme është aty, si do jenë ata njerëzit, kështu si alien, diçka e mrekullueshme që ne kurs do kemi mundësi, sepse në Shqipëri, siç e dini, ishte krite mbyllur kufiri gjithçka. Asi mund të mendoje kjo gjë. Dhe përfituroni ju kur më erdhi rasti në vitin 80, një delegacion i lidhjes shkrimtarëve me kryetarin e lidhjes, Dritroa Gollin, dhe një shkrimtare tjetër, Eglantina Mandia, ishte Shefqet Musaraj, që nuk jeton, dhe Zia Çela. Ishte një gjë kaq fantastike. Do më thonë, një javë nuk kam fjetur nga ajo ideja që do shkelja këtu. Rruga e kombit nuk ishte. Si e gjetët Prishtinën atë kohë? Kishte një dallim të madh mes komunizmit, le të themi, diktaturës komuniste në Shqipëri dhe komunizmit, le të themi, jugoslav që ishte këtu në Prishtinë. Kishte më shumë lirik këtu. Po, kur miqë kosovarë që rrinim këtu, kur ata nga tregonin që kishin mundësi të shkonin në 15 shtete, udhëtonin ata, ose një pjesë e familjeve, njerëzit i kishin në Gjermani, punonin, ta në Hollandë. Në na duke fantastike kjo, gjithë se si mund të bësh udhëtime, ose disa prej tyre, për shumë me çiftin kryeziu, Ekrem kryeziu dhe Resmia, ata të shumë, ja këtë, janë fotografitë e Pargës, kemi shkuar. Parga ishte një gjë fare e zakonshme kur e kam parë më pas, por ende na duke krejt një mrekulli se si ata vinin në Greqi, udhëtonin, gjëra që shqiptarët nuk i bënin. Po kjo ishte jashtë çdo gjë. Më vonë kam udhëtuar jashtëzakonisht shumë në saj për shkak të Ismailit, po gëzim si ai i ardhjes në Kosovë, se pas një viti erdha me Ismailin vetëm, ishim të ftuar. Nuk mund ta përshkruaj dot se si ishin ato netët dhe ditët këtu. Por kam përshtypjen sigur e keni ruajtur këtë pasionin për Prishtinën nëse më bëjmë. Absolutisht, absolutisht, po. Pavarësisht sa shumë ka ndryshuar qyteti, pavarësisht që më nuk jemi në Po, Jugoslavi. se di fare, qytetë, unë shikoj vetëm është Prishtina, ajo që më ka dhënë kaq ndjesi të forta. Është çuditshme, ja, nuk e shikoj me këtë syrin se çka ka ndryshuar këtu. Po këtu janë kosovarët, janë ata që unë dua. Nuk di si ta shpjegoj këtë. Po ky është perceptimi. Sa herë që më jepet rasti që do vinë në Prishtinë. Libri i parë që keni përzgjedhur titullohet Trigra. Vjen nga letërsia japoneze. Në fakt konsiderohet një lloj perle, le të themi, në mesin e historive të dashurisë të letërsisë japoneze. Është një histori tragjike e një pasionit pamundur mes tri grosh dhe një burr, Edhe një një burrë, zgjuetari. po, një zyrtari, po, një zyrtari kështu të mbyllur dhe me natyrën japoneze, të fshehtë, që nuk i tregojnë ndjenjat. Tani, për të bërë Ju një keni sjarim. përkthyer në fakt këtë në Shqip. Me sa duket ju ka tërhequr atë shumë kur e keni lexuar saqë vendosët ta përkthenit. Po, të bërë një sjarim. Libri në fakt quhet Pushka e Gjahut, Le Fusil de Chasse, sepse është përkthyer në frëngjishtja. Se sigurisht japonisht do ishte shumë më mirë, po ta bënte dikush që di japonisht, që më duket se nuk ka. Edhe Pushka e Gjahut, kur unë e sota te botu si ta çoj kjo Pushka e Gjahut, do thon
do jetë në një libër për gjuetarët. Hajtë ja ndrojmë titull, mirë ndroja një vu këtë titull. Tani pse? Pse e përktheva këtë? Në tërë kritikat që kam lexuar për këtë libër, ky autor është shumë i mirë, ky Yasushi Inoue, se pasaj i lexova gjithë librat e tij, pa asnjëri nuk ishte në këtë nivel. Dhe ky është quajtur në kritika botërore bijuja e letërsisë japoneze në temën e dashurisë. Aq i rafinuar është. Tani pse? Kam pyetur njëra atë botusin e fajarit që botoni Ismaili, po që edhe kujtimet e mia i ka botuar tani së fundi, para 2 vjetëve. Çfarë kriteri ke për të zgjedhur kur boton libra? Ai tha, unë botoj ato libra që do të dëshiroja t'i lexoja. Dhe mua më duk një ide, ka që bukur kjo, do më thënë, ato që më përkthej, sepse nuk jam përkthyse, po e bëj për qef, do më thënë, kur e më përqenë shumë një gjithë, po pëse më tha ta kenë edhe të tjerët këtë kënajsi, kjo më shtunë që ta përkthej, dhe gjithë librat e tjerë që kanë shkuar para ose pas këti, kjo ka qenë ideja. Në fakt është janë gjithsej tri letra që tri gratë ndryshme i dërgojnë, po, i dërgojnë të njëtit person, në një histori dashurie që duket në fakt shumë e çuditshme. Duket sikur vetëm kultura japoneze mund prodhoj të tillë histori. Vetëm kultura japoneze, absolutisht. Parëmbrëm ishim për shkakun për darkë ambasadori japonez në Tiranë. Dhe unë i pyeta, a janë kaq të rafinuar tani sot gratë japoneze siç janë në këtë libër? Ai qeshi. Tani se ky është i shekullit të kaluar. Po po, ja, dhe sigurisht është natyra kine japoneze që të jenë të përmbajtura gratë, po dhe burat në fakt, po natyrisht jo e këti loj. Është letra e Shokos, e Midorit dhe Saikos, të cilat i dërgojnë të njëjtit person, një gjyetari, në një histori shumë të qudeshme dashurie që në fakt rezulton tjetë e pamundur. Ju ka tërhequr, kam përshtypjen, gjithmonë kjo lloj pasione në fakt, e vrejme edhe tek letërsia juaj. Që, për shembull? Që, për shembull, gruaja është në qendër një farë forme. Absolutisht, sigurisht ashtu është. Po. Kjo lloj pamundësie për të arritur personin që duam. Po. Lexoj këtu, tani kemi diçka nga pjesët e nënvizuara, është fundi në fakt i letrës së parë, që thotë e doja ditarin në kopsht sot. Fletoria e madhe u bë një grushti dhe ndërsa unë shkoa të merja ujë për të shuar flakën, një vorbull ere u shpërnda në të njëjtën kohë me fletët e rëna. Kam parë në fakt që keni vizituar Japoninë, e ndjenit, si thush, librin, duke i bërë bashkë me kujtimet? Në atë kohë nuk e kisha lexuar këtë libër, po kisha lexuar shumë libra japonez, më të rritej shumë në një periudhë letërsia japoneze. Se, për shembull, veç këtij kam përthyer edhe një autor tjetër, Tanizaki, është një libër rrëfimi pa turp shumë. Dhe këtë frym e gjeja në të gjithë vendet që vajtëm në Tempullin e Artë, në Kyoto, kemi qenë me Ismailin dhe ai që na shoqëronte ishte një mjek në të vërtet, po një mjek i pasionuar pas letërsisë dhe u bë dhe mik i Shqipërisë, sepse ai gjeti këtë zgjidhje që kanoni lek duka gjenit këtu, kishte ngjashmëri shumë të madhe me zakone atje, domethënë gjenetika si ishte lidhaj, Yamamoto pikërisht ai. E njihni? Po, i cili bëri krahasimin në fakt të kanonit me traditat japoneze. Bravo, ja ky. Të kalon të ekilibri dytë në fakt, është një letërsi disi vështire, klasifikushme nëse më në themë kështu. Mos bëj dëmë, quët, janë tërgime mbi jetën dhe vdekjen dhe kirurgjinë e trurit. Autori është Henry Marsh, një neurokirurg britanik, shumë i njohur në fakt, një shkencëtar. Një kirurg më i shquar europian, si që më thotë doktor Petrella që është... është dhe përkthyes i librit dhe i ka vënë një parathënie. Në fakt janë histori të këti doktori në raport me pacientët e ti, por nuk është një libër, le të themi, për mjekësinë, në kuptimin që nuk është një libër shkencor, në fakt është një lloj letërsie. E keni lexuar ju? Po. E vërtetë është për gjithë ne, nuk është e nevojshme të kesh kulturë mjekësore që të shijosh këtë libër. Sepse të gjithë mund të kemi probleme me trurin. Absolutisht, jo vetëm për problemet, po ana filozofike njerëzore që shpreh ky libër është një gjë që të pasionon dhe thuas, po sa bukur, do më thonë, nuk është ajo mekanizmi i gjërave të shpëtoj mjetën, të bëjmë këto operacion, aji e vuan kur dështon, dhe kulmi është se aji nuk thot rastet e sukseseve që ka, dhe
suksese që janë shumë të bukura, po jep ato dështimet që pëson dhe dëshpërimi që ai ndjen vet kur nuk e shpëton dot pacientin. Por në pikpamja filozofike e thot kaq bukur dhe ka një moment që e thash ju pak më parë që thot e kam zilin në e kam pasur zilin në nëntime e cila vdiq pikërisht kancer në trus, siç është ky mjek, se ajo e priti vdekjen thot me një qetësi dhe me një ëmbëlsi pa alarmin që ka njeriu po bëhet do vdes dhe unë e kisha zili thot pse se ajo kishte besim te Zoti. Dhe kjo gjë ja lehtësonte të gjithë. Për fat keq të unë nuk e besoj Zotin dhe nuk e kam këtë privilegj që ta pres këtë vdekjen me këtë lehtësi që e priti ajo. Në fakt duket shumë e habitshme që një shkencëtar kaq i madh, një neurokirurg, tha më i shquar i Evropës, dorëzohet, le të themi, para idejës së Zotit, para idejës së fatit, siç thot ai, në fund të fundit, po, për te mundësive të mjekësisë. Në fund të fundit, domethënë, nga gjithë kjo eksperiencë gjatë jete që ka bërë me qindra operacione, përfundimisht ngelet ajo, fati është ajo që determinon. Të shi fatalist është kjo që, për aji e thot, sikur se Einsteini që në fund, thuet që tha që po, besoj në Zot, nuk e di sa e vërtet është, për më ka bërë shumë hambi kjo që. Ju besoni në Zot? Po, po. I ngrit një duart kushtimisht njësoj si Henry Marsh, ko pas kohë dhe lëni vetën tuaj në fatin në fatin tuaj që dush? Jo, nuk e lë vetën në dorën e fati, po bëj të gjitha përpjekje dhe ta shmang. Po ati ku nuk ka fuqi njeriu, atëre bëj këtë gjë që thot ai ngrit duart, nuk ka mundësi, nuk bëndot gjë njeriu. Më thatë që ka bërë shumë përshtypje në fakt historia, këj liber me historit e Henry Marshit me pacientet e ti. E gjenet si tush vetën tuaj, undikojnë në raportin tuaj që keni me vetën? Po, po, bile, më dhuri mua zilia për këtë, them, po të isha dhe njëherë të filloja jetën nga e para, do bëhesha kirurgë, ka shumë pasionante më duket jetë e ti, për të ato, adrenalinën që ka kjo në jetën e ti, më pëlqen kjo që t'ishte e mundur, t'a bëja vetë. Por që është një lloj letërsie në fakt disi vështire klasifikueshme, një letërsie që është krejt unike në fakt, ka të bëjë thjesht me raportet e një neurokirurgu me pacientët. Po, shiko si është historia e këti, si që më thotë doktor Petrella, që do vija i tani këtë ditë në Tiranë, se përbëtojnë një libër tjetër të ti, që aje ka përkëthyrë dhe i thashtë të lutë e përmanjë këtë njeri. Gruaja ti e shkrimtare dhe këtë më bandë shënime këto dhe i thashtë në një moment Henry, po ti e ke librin gati ti mbështilit gjithë këto eksperiencat e tua që i kishtë shkruar dhe këshu ishte që a i vendosi të abotoj këtë. Shumë bukur. Në fakt ka një frazë cilën e ka vënë para në hyrje të librit, ku thotë se çdo kirurg mbartë brenda vetës një varezë të vogël, ku shkon të lutët kohë pas kohë, një vend hidrimi dhe pendese, ku mund të kërkoj një shpjegim për dështimet e ti. Në fakt është edhe vareza e pacientve, që si që të regon Henry Marsh, më këtë qëllon që ti përpiqesh t'i shpëtosh, po nga njëherë ndodhë që pikrish t'i vretë. Më ndoshë vujtje duhet këtë aji besoj, duhet apyës vetë, kështu që të ditë që do të vinë në Tiranë, do të kemë fatin të njohë. Dhe pikërisht këtë desha të apyës. Qëfar përjeton aji, kur i vdesë pacienti? Ta mama të thotë, ka një varez, do me thonë, sa gabime duhet kënë bërë mjekët. Se i thotë, shto kirurg ka në zëmërën e ti një varez. Që është varez e pacientve të vrarë një varforme? Pacientve të vrarë, po. Nga këtej dherë dhe titulli, mos bëjdëm. Mos bëjdëm, ka, do me thonë, s'ka nevoj të bësh përpjekje, vetëm mos bëjt dëmë, sepse dëmë jeshë mëj ma, thot aji, se sa ajo që ti kërkon të bësh ta shpëtosh, po bërë një gabim se kër i përshkruan ato milimetra, që milimetra, më pak, se milimetra me teleskop shumë të mdhenjë që operon në tru, dhe një gjë shumë e vogël i pret një arterje, një damar dhe merë fund ose e lëtë të paralizuar, si që ndodhë në gëzatë. E lëtë paralizuar. E të mërshme, të kesh këtë gjë, të kesh me duart e tua që të bësh këtë krim të lartë, po krim në thonjë, të se nuk e bënë për të bërë një krim.
Fakt është ka që bukur historia që do të takoni autorin e këti libri që keni Po, sjellë në me të kodeks. papres të atakoj. E keni praktikuar, nëse mund të them kështu, dhe herë të tjera, si është kur takon një autor të madh, libra të cilin paraprakisht e keni njohur vetëm përmes librave? O, kjo më ka ndodhur shpesh, në fakt. Një breng të madhe, për shumë, kam për një autor që i kam përkthyer shumë libra, mund t'i keni leduar, është Isaac Bashevis Singer, hebreu, Nobelisti nobelisti, po. izraelit. Dhe unë thosha, ah, sa që, se kisha mundësi ta shikoja, vetëm t'i puth një dorën, që është kjo mrekullisë, më përqenin shumë ato që i shkronte. Mirë, po, kur ne ikëm në Francë, pikërisht atë vit a i ka vdekur, a ishte në Amerikë, po thosha, do bujnë gjithë shka që të vete ta shikoj. E tili ishte kam përshtypën dhe historia me Samuel Beckettin. Po, më duket po. Nuk arritë të atakonit? Jo. Ka një shprehje të famshme të Franz Kafkës që thotë se kënaqësinë që t'jep vepra, rrezik të ta marrë autori. Ju ka shkëlqyer ndonjëherë kështu? Jo, nuk më ka qëllua. Nuk më ka qëllua. Po, për shumë, një përjetim shumë të bukur kam patur kur kemi qenë të ftuar me Ismailin te Kundera. Sepse temat tona të bisedës flas, përkonin shumë, se dhe ai vinte në një vend komunist, në të njëjtat probleme, sepse për shembull në këto vendet e perëndimit, ti mund të shpjegosh shumë gjëra dhe duket se e kuptoi ai se çfarë i thua. Se në një moment të bën një pyetje që ti thua, "O Zot, po ky si më marr vesh? Se si e bën këtë pyetje kaq?" Kurse me Kundera ndryshonte puna, ai kishte jetuar në këtë vend, ai njihte kodet e gjuhës të këtyre vendeve, të vendeve të lindjes, domethënë Të vendeve komuniste, kështu socialiste. që ishte një bisedë shumë, shumë, shumë e bukur. Thatë se përmes Ismailit, se du shumë ka rastisur të takoni shumë shkrimtarë të shuar në përbot. Qëfar biseda bërë mes dy shkrimtarëve të mëdhenjë? Se ti, një pengë për shumë që ka mbetur mua, po jo Ismailit, ka qenë një propozim që erdhi nga një sekret, dhe një darkë në Francë, të ambasadori italian, bile, ishte një vajzë, Livia, e kështë emrin, edhe tha, është miku im i madh, tha, Roth, Filip Roth. Filip Roth, që sa po Dhe, vdiq në fakt këto muaj të fundit. po, a i ka shprejur, tha, dëshirën, që të bënit një bashkë bisedim, për, do më thënë, me korespondencë, me Ismailin. Do më thënë, a i të bënde pyetje, Ismaili të bënde pyetje, si të Diçka përgjigje, ngjashme si me do atë ishte shumë çfarë e bukur. ka bërë me Milan Kundera në fakt, Filip Po, Roth, shumë vite më parë. Do ishte shumë bukur, vërtet. Mirë, tha, mirë, dakord, tha Ismaili, po unë nuk e di pse nuk u bë kjo gjë. Edhe pak nga dembelia e Ismailit, kështu, nuk i shkon gjërave prapa, po i lë pas dore dhe ja kam kujtuar. Po pse nuk e bën atë? E, vërtet, a mirë, do t'a bëjnë, dështë do t'a bëjnë. Përfundimisht a i vdikjë dhe nuk u bë. Ju vje kesh për këta? Më vjen shumë kej, se më përqenë shumë Filip Roth. Sigurisht dhe ka, është një prej shumëtarve më të shuar Amerikan të shekullit të 20. Libri tre që keni sjell, titullohet Të bësh vetvetja. Është Jacques Attali, në fakt një ekonomist, politikan, me një përvojë të larmishme, se të ushë një Kjo ka intelektual. qenë këshilltari i Mitterrandit për shumë vite. Drejtoj në Mosgaboj dhe bankën për zhvillim europian për një kohë. Pikërisht, po i kam shkruar në kujtime këtë. E keni takuar ndonjë? E kemi takuar shumë herë, pa i ka ardhur dhe këtu në Shqipëri. Shumë herë kemi kaluar se botuesi Ismailit Claude Duran ishte mik i ngushtë me Jacques Attalin në shtëpinë e tij gjithashtu. Kemi qenë të ftuar shumë herë. Jashtëzakonisht i zgjuar, jashtëzakonisht shumë, shumë interesant, po ky nga 10 librat e tij, mua ky më ka tërhequr më shumë sepse si ishin librat të mirëfillt letrar, po kjo gjë, nuk e di, një bisedë që kisha me një mike më tha, "Ma ky më ka shpëtuar," tha, "në një moment shumë i vështirë në jetën time, isha shumë e dëshpëruar dhe lexova këtë dhe mora fuqi." Nuk e di çfarë kishte ai libër. E thashtë unë hepra qarë kishtë a i libur. Dhe më thënë, a i të ndimon që dhe ato situatat shumë të vështira se si i gjenë njeriu, ta gjej në vetë vete atë forësën për t'i ka përësirë. Pra ndaj, thashtë, sa mirë do ishte që njerëzit ta lexonin për vetën e tyre këtë. Ja dhe kooperatina, e shikoni sa bukur e ka bërë? Po, Që i ka përësirë. Ka ka një përësirë fotografi në fakt që kalon ka nga përësirë një... një humnerë. A, dhe si kalon nga një
Gjë e pamundur në një tjetër. Nga një breg në bregun tjetër. Nga një breg në tjetër, po. Në fakt është era e dytë që libra të këtij autori përzihen dhe vijnë në kodeks. Ishte një libër tjetër i tij që sulloi një herë një mysafire, një histori e shkurtër e Sallmës, ku ai profetizonte një Europë dhe një botë pothuajse pa kombe, pa luftra, po ishte disi shumë distopi. E nuk i pëlqej. Dhe ju zgjodhët të bësh vetvetja, që më thatë në fakt që ju ka ndikuar shumë. Shumë. Në që mënyrë? Në që mënyrë, do më thunë, në momentet vështira, se shtë njëri ndodhet në momentet vështira që duhet të vendosi për diçka, me këtë, të duket sikur çdo gjë bëhet shumë më e thjeshtë dhe nuk është kaq e komplikuar sa mendon ti. Jo çdo gjë është e komplikuar, aq sa çkujtoj. Ka gjithmonë një shteg. Ju e lexuat në një periudhë të tillë të vështirë, pak a shumë? Jo. Jo, nuk e kam lexuar në këtë periudhë të vështirë, por ky libër më bindi që edhe vështirësit po të vinë, nuk më trombin. Pra është sa do e habitshme që mund duket edhe në moshën tuaj le të themi që lënë që lexoni një libër i cili në një farë forme sigurisht mund t'ju ndryshojë jetën. Në çdo moment mund të mësosh, në çdo moment. Në çdo moment. Tek libri juaj me kujtime ku e pamjaftueshme, në fakt keni folur shumë pikrisht për raportin tuaj me librin. Keni cilësuar si një raport të jetë si thush intensiv dhe shumë ndikues. E keni ruajtur këtë lloj pasioni për librat? Po, çdo moment. Fatmirësisht, dhe gjithë një thëmë, si do ishte një zhzimi, po mos ishin shpikur syzet. Sa e të meshpe më duket kjo jeta, që s'ke mund si të ledosht dhe nuk shikon. No? Shuparon, ja, po i shikoj se ju jeni me syze, e përfituroni do t'ju jetën sikur mos i kishit syze. Do t'ishtë në faktet meshme, sigur të mos mund të ledosht. Do ishte shumë të meshme, kështu që unë zhëti thëmë që, o, që mrekulli, sa mira i që ka shpikur syze. Një jetë e kaluar mes librash, aq më tepër që ju ka rastisur, kushtimisht po them të keni për krah, për bashkëshor tjetër, një prej shkrimtarëve më të shquar të shekullit të 20. Duket nga njerëz sikur është shumë iluzive të jetoni mes librave. Jeta do ishte shumë e trishtuar pa librat, për mua flas. Sidomos, po ti të mendosh në Shqipërinë komuniste, i vetmi dëfrim, ballo, mbrëmje, darkë, fest, dasëm ishin librat. Dhe kishim mundësi të gjenim libra, po dhe nga Kosova kanë ardhur shumë libra, si ju përkënit shumë të tepër, po jo përkëthim, jo cilësor, jo atë gjuhon që... Me gjitha të... Për më tepër që ishin libra që përktheshin kryesisht nga Serbishtja, nga gjuhë të dyta. Nuk e di, Shqipja nuk më ngopte ajo Shqipe, për shumë Kunderën unë e kam leduar nga ardhur nga Kosova, pasaj leduava në frëngjisht, pasaj ju përkëthuje Shqip. Shqip mirë dhe... Po shkruan një ndërko? Po mblet disa shënime, tani që jam në Tiranë, po shikoj se sa shumë letra, dokumenta, gjëra që i kisha lënë kështu si pas dore, dhe po i shikoj që kam dashur të them me këto që kam mbledhur. Dhe ndoshta në bas të shënimeve, temave, sinopseve që kam do të bëj diçka. Keni përmendur të kujtimet tuaja se që nga moshë e hershme keni mbajtur ditarë, në fakt kjo më ka bërë shumë përshtypje. Mund të presin një ditë që të botohen ditarët tuaj? Ja, ditarët ishin kajt naiv, me thëmë të drejtën. Më vonë jo, po pjesa e rinis, ditarë, sentimental, jo, nuk do t'i botohi. Vazhdoni të mbani ditarë? Jo. Por kjo më kujton në fakt ditarët e Ana Dostojevska, grua së Dostojevskit që ju e keni përkthyer. Do të ishte ndoshta shumë e bukur, sigur të kishën dhe ditore tuaj. Ju e dini historinë se si është bërë i libër, se dhe unë rasisht e mësova në Francë, ishte një ditore të kriptuar, në fakt. Një bur plak, në aftoj në përdarë dhe tha, letoj këtë libër dhe e mërë. Tashi, ajo, ishte stenografe, gruaja, dhe e përdorë të stenografe, gjithë veprën e ti e bënde ajo, e shkruante. Ajo mbajti një ditarë, Bajte një ditar që e kishte vetëm për vete dhe la shënime, që mos kërkoni të hyni në këtë ditar, sepse unë me qëllim, se e kishte me stenografi, kam bërë kurthe që ju mos të ka përceni do të të gjeni aty brënda. Ishte kriptuar një vetëm. E kishte për ajo. Pas 150 vjetëve, një akademik rus arriti e dëshifrojnë.
Mirë po, sa ndryshe ishte kjo ditar, nga e ditari që është botuar. Janë botuar kujtimet e saj, po një tjetër, aji Dostojevski tjetër, gjë, fare tjetër. Po në të njëjtën kohë ishte ky dhe shumë njerëzor, edhe këtu, me gjithë çuditërat që bënte, dhe thot, në anë tjetër, thot ky, zbulojmë, që ajo ishte vetë shkrimtare, nga ky ditar. Në fakt, kjo histori e këti raportit të Anas me burën e saj Dostojevskin, si që thoni ju, ishte edhe kjo vetë shkrimtare, është paka shumë shumë ngjajshme. U zbulua nga ky libër, ajo nuk është shkruar asnjëherë. Po, ai thot, është çudia, thot, tani, e këti libri është kjo, që ne përshikojmë që ajo paska qenë vetë shkrimtare. Ajo nuk e mbante veten për shkrimtare. Ajo bile kërkoj që kurse si, mos të zbërthehet. Kam vënë kurse, thot, që mos të asjeri, mos të ka përcej këtë. Është kreti në tim për mua. Në fakt, ju në përngjason pak sa dhe rediku me historinë tuaj. Shpesher, kur ka qëlluar të bisedojmë për libra tuaj, ka pasur, kam dëgjuar shpesher të thuat që Helena Gadare është një autore shumë e mirë më vete, por sigur ka ngelur ndonjëherë në hijen e të shoqit. E keni ndjerë ju këtë peshë? Po e kam ndjerë, po edhe kam pranuar këtë gjë. E kam pranuar pse? Sepse për shembull, po të isha më vete, pa Ismailin, do kisha shkruar shumë më tepër, shumë më tepër. Po që në fillim e kam kuptuar, tash duke mos qenë ndim për këtë njerëz, sepse ai ka nevojë kështu logjistike, pak a shumë se ai shkruan vetëm me dorë, që duhet ti shtypësh, ti ambar në kompjuter. Gjithçka, domethënë ai e bën me dorë, si ato orat zvicerane që folëm pak më parë. Duhet do një ndim gjithmonë. Çfarë do ndodhte? Mund të shkruaja shumë më tepër, pa do kishin ato vlerë përpara asaj vepre shumë të madhe, voluminoze dhe për mendimin tim, shumë të bukur që ka bërë. Ajo që do shkruaja unë, ja do kishte 20 libra më shumë. Që kuptim ka? Për para asaj që u bë prej ti. Kështu që e kam zgjidhur, e kam pranuar në këtë pozicion që thatë jo. Dhe nuk e keni vuajtur si tosh? Po të kam vuajtur fare, sepse ka shumë më përqende ajo punë që bënd të aji, dhe që unë isha ledzusja e parë, ishte një gjë shumë e bukur, ka qenë gjithkohon kjo gjë, që je ledzu si parë, shikon, do shta lidhet dhe me dashurin për letërsin, në fakt, që vajzë e vogël e doja shumë librin. Mund të duket shumë, mund të tingloj shumë klishen, do shta pytja ime, po, cili, thatë se e i cilësuat se të bukur librat e Ismail Gadares, cili nga librat e bashkëshorit të tuaj do të përzidnit? Ura me tre harqe. Përse? Se si më duket ajo historia e ti murgut, që të regon fatin e Shqipëris, se që po i vjen Shqipëris, që po vinë ato emisarët nga Turqia, ato shamirat, që për fatë keq, po i shikoj shumë, këtu dhe në Tiranë, dhe më thënë vajzat e mbuluara. Islamizimi, le themi, i shoqërisë shqiptare. Po. Islamizimin unë se që i në një gjithë keqe, sepse ne kemi jetuar në Elbasan me familjen time, kur kam qenë vajzë. Dhe miqë, më të mirë të familje sonë, ishin muslimanët që kishim rreth e qarkë, po një miqësi shumë e ngrohtë, shumë e bukur. Qoftë edhe vajtën në xhami, unë vija me ato. Ishte një gjë shumë e ngrohtë, shumë e bukur. Nuk ishte këtë pompozitet që të kërkojnë të japin tani xhamira me katër minare dhe kështu. S'kishte këtë, po kishte një zhillëkun brënda. Që, do më thonë, s'ka të bëj fare ajo që banë shamia, po nuk banë. Rëndësi ka se qëfar ke brënda vetës, dhe që ata njerës të thjeshtë, që kishim ne aty në lagjën ku banonim, ishin njerës të mrekullueshëm. Ata kanë ngelur bile miqë më të mirë të anët. Zonja Elina Kadare, falenderit shumë që ndotë këto leximet tue me shikues të kodeksit në Koavizion. Falenderit ju dhe. Ishte shumë bisedë e bukur me ju. Një falënderit shumë. Një përmbledhje se është nga antropologjia politike për raportin e shoqërisë me shtetin është sugjerimi jonë për këtë javë, deri në kodeksin e të shtunës tjetër ju pa që leximi të këndshme. A mund të trajtohen shoqëritë primitive si shoqëri pa histori, dhe janë ato komunitete antishtetrore?
I bindur që etnologjia është e vetmja urë që lidh qytetrimin perëndimor me qytetrimet primitive, antropologu francez Pierre Clast do të kalon të periudat të gjata mes indianve të Amerikës së Jugut, ku a njësi reflektimet e ti të artikuluara të kronika indianve Guyaki dhe të kylibër Shoqëria kundër shtetit, ku janë përmbledhur 15 ese me kërkime nga antropologjia politike. Cilat janë lidhje të institucionit martesor të poligjinis me institucionin politik të pushtetit, sa kompleks është raporti perëndimit me shoqërit primitive për balë rëziku të etnocidit dhe kulturosociocidit, janë disa ndër qështjet e shqyrtuara nga Pierre Clast të kylibër i përkthyer mjeshtrisht nga Orgest Azizi, për mes të cilit mund të depërtohet në lidhjet e pushtetit me ekonomin, ku politikja lind klasat dhe shtetin. Thank you.